Në rrugën midis shkollës 9 vjeçare Ramazani Arani dhe kopshtit numër 25A në zonën e Alliasit, një tufë me dokumenta të rëndësishme janë hedhur në plehra dhe janë shpërndar në rrugë. Këto dokumenta i përkasin çerdheve, kopshteve dhe shkollave të ndryshme, ndërkohë që është lehtësisht i mundur dhe identifikimi i fëmijëve pasi janë dokumentat personale të regjistrimit të tyre. Mira dokumente personale të fëmijëve janë hedhur pranë koshave të mbeturinave dhe janë shpërndar në për rrugë në Alias. Pjesa dërmuese e tyre i përkasin çerdheve dhe kopshteve publike në Universitetin e Bashkisë Tiranë dhe një pjesë tjetër shkollave 9 vjeçare publike. Dokumentat janë vërtetime regjistrimi e frekuentimit në këto institucione, fatura arkëtimit të pagesave në posta, lista me emrat e fëmijëve të regjistruar, vërtetime notariale, dëftesa me notat e fëmijëve si dhe certifikata familjare e personale, shoqëruar edhe me fotot e të miturve dhe numrat e identitetit të tyre dhe të familjarve. Pjesa më e madhe datojnë nga viti 2011 deri në 2019. Në lidhje me këtë skandal ku të dhënat e fëmijëve të regjistruar në institucione parashkollore e shkollore publike janë shpërndar në rrugë, Syri Televizion kontaktoi me drejtorinë e përgjithshme të çerdheve dhe kopshteve, si dhe drejtorinë e përgjithshme të arsimit parauniversitar, por ende nuk ka asnjë përgjigje konkrete mbi situatën. Janë hedhur shumë dokumente, që në fakt janë edhe dokumentet e identifikimit të fëmijëve që përdoren për regjistrimin në kopshte dhe çerdhe. Po interesojmë direkt tani tek arshiva këtu që të pyes, po nuk jam në dieni. Direkt tani po interesojmë. Të falenderoj për informacionin. Ndërkohë, as nga institucionet ligjore ende nuk ka një reagim mbi skandalin e hedhjes në rrugë të dhënave personale të mira fëmijëve ndër vite, të cilat lehtësisht mund të merren nga çdo kush dhe të keq përdoren.